Dhama ka urdhëruar Pashën të bojkotojë zgjedhjet lokale, çfarë po paralajmëron Berisha? Ish kryeministri Sali Berisha shprehet i bindur se do të garojë me siglën dhe flamurin e Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme vendore të 14 majit. Në një intervistë televizive, Berisha tha se nëse kryeministri Rama e mban peng vendimin e gjykatës për njohjen e statutit të 11 dhjetorit, ai do të përballet me pasoja. Berisha deklaroi gjithashtu se qytetarët në këtë moment kanë të drejtë të besojnë se Rama ka urdhëruar ish-kreun e PD-s Lulzim Bashën që grupi i tij të bojkotojë zgjedhjet lokale. Shqiptarët e dinë se në datën 25 mars, gjykata ka vendosur legitimitetin e 11 dhjetorit. Unë garantoj se PD do të marrë pjesë në zgjedhje me logo flamu. Nëse Edi Rama ka vendosur ta marrë peng, do të përballet me të gjitha pasojat. Nuk merrem fare me asgjë, por me faktin se ka një vendim gjykate që në asnjë vend të botës nuk e ndalon regjistrimin në regjistër si në Shqipëri. Nëse të tjerët e ndjekin Ramën, bëhen bashkëpunëtor në krimin kushtetues. Kjo nuk është zgjedhje që duhet të mbajnë njerëzit që kanë minimumin e integritetit profesional. Edi Rama, çdo shqiptar ka të drejtë të dyshoj se ai ka urdhëruar Lulzim Bashën të bojkotojë zgjedhjet lokale, sepse do të marrë 60 bashki. Ne nuk bojkotojmë kur zgjedhje, ka thënë Berisha.